Përbashë këtë rejnë, është e njejta gjë edhe... Realisht nëse analizuajmë, dikure këm pasë një shkrym uh, këndër, uh, dër me thonë, Balkanit mm -hmm. hapur, up, edhe këm pasë një reagim për i zyres kërëministrit Rama në e-mailin tim, që do është mi morë parasyshë edhe këtu argumente, nuk ju këm përgjigja asoj letre, po gjithmonë kam menu që është ide e gabume, në fakt është vjedhje, kopje e ide procesit Berlinit sepse nëse mërë analizën mm. uh, kësynimet për kacisht uh, që i ka në lidhur me Balkonin procesi Berlinit, e që ta një për është kjo, tregu i përbashket mm. uh, rajonal, këto i ka posë dhe Balkoni hapur. Në është okoni përpjekje për pak protagonizm të këtyre liderve balkanik, edhe që nuk ju ka dhejtë, sepse nuk e kanë morë për krahje në e liderve evropianë, që ata që kanë qenë, si me thonë, projekti i tyne, projekti burimori i tyne. Dhe një famyri në heshtje, uzbe ajo deri në shuri ajo ide, dhe menoj që doli tash me emni në vetë dëvërtet, pro procesi i Berlinit, që e ka në fakt atë. Balkoni dhëtë mu pregadit, po më nëjë vendet e balkonit për një morë, një prej, a, si me thonë, testit uh, më të thjesht është që ato me e kryu një, uh, si me thonë, infrastrukturë dhe me kryu një levizit lirë, shumë lir të lirë të mondrave, uh, po dhe të njerëzve brenda rajonit, uh, që sepse na e dim që uh, balkoni, balkoni përëndimur, këto vende që kanë betë jashtë bëjës aktualisht, a janë vende që të një të kalu me shumë të hidhur, me shumë konflikte, me shumë gjakderdi, me shumë armisi që kaluen 100 qënë vjetë e fundit, e sidomos të shqiptarë o serbe, A dhe normalisht që nuk është let ata me i qu drejt, me i kap dhe me i qu në Evropë. Ata duhet me i testu dhe investimet janë njëherë me i kryu dhe mekanizma që e... Dhe ju e dini, mas luftës dytë botërore, a i traktati për thë në gjithë dhe që leki vitit pas të nimi njësë në njënë dhe Fransës me disa... So të i di në bashkim evropian. Sot i thujnë bashkim evropian. Edhe unë menoj që diçka e tilë duhet më ut, e, testu, më eksperimentu, sepse interesi ekonomik kanë i i zbut tensionet uh, politike. Edhe me që të synim, do më tho, po bohen edhe këto investime, janë edhe kjo e tregut për bashkë rajonat. Po se so shpejt ka me leviz, nuk jam edhe të për optimist, mm. sepse mm. ne kemi, mm. kemi pos një jo më larkë se, se disa mujë një agresion të hapun të një vendi, kunder një vendi fëqinë. Dhe tash uh, nuk ka sens me, me kërku hapjen e kufive, kuraj me kufit mbyllun, të byllën rëmbrojt të rëmbrojtën për në atos, njpjen. po së lmën. Kështu që nuk jam shumë optimist që ka me leviz shpejt, po që është një hap, po më është një përpjek edhe është një impenim, një angazhim maj madhë i i bashkimit e Evropian dështë edhe për shkak të sfidës të sigurisë kërsnimeve që prodhën lufta Ukrajinë-Rusi edhe për rajonin, në është kjo e shtyjnë e përshpejton, po sigurisht që njëherë si duket ngërë që është kryu me këtë dialogu në Prishtinë-Beograd, dhe kjo duhet të levizet paralelisht, do me thonë edhe me këtë dimensionë ekonomikë, edhe me këtë dimensionin, dimensionin politikë që është dialogu. Ja, për me ta konfirmu pra është Edi Rama,